sot jam paraqitur për intervistim, kam përfunduar intervistën. Vitet 90 kanë qenë vite të rënda për popullin tonë, e në shtrim para servis për pastrim etnik, do të thotë për gjenocid kundër popullit tonë, ne ju kemi kundërbën, revizja jonë shtirimtare, ka qenë ushtria shtirimtare Kosovës për balje me gjenocidin sërb, luta ushtrisë shtirimtare të Kosovës ka qenë për balje me pastrimin etnik, cilin ka synuar Serbia të bëjë në Kosovë. Këto e gjithë qytetarët e Republikës Kosovës që t'jemi bashkë, kalujme edhe këtë sfidë,